Fshati Vidhisht në Roskovec është zgjuar sot nën breshërinë e plumbave. Refit Buzi, 35 vjeç, vrau mëngjesin e sotëm me armë gjahu ish vjehrrin Kosta Plakun dhe plagosi ish vjehrrën Bejlere Plaku në banesën e tyre. Kjo e fundit ndodhet në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Pas krimit të rëndë, autori gjakftohtë mori me vete peng ish partneren e tij, Rozalinda Plaku, 24 vjeç, të cilën e liroi pas disa orësh, pasi RENEA rrethoi vendin ku ai po qëndronte, ish fusha e helikopterëve, në fshatin Kurjan. Ndërkohë, drejtori i policisë së Fierit, Erion Ahmeti, tha për mediat sot se autori vijon të bëjë rezistencë dhe nuk ka pranuar të dorëzohet, ndërsa ndau detaje të mëtejshme nga operacioni. Në fshatin Vidhisht Roskovecit, shtetasi Refit Buzi, datëlindjes 91, rreth 35 vjeç, për motive ende të paqarta, për shkak grupi hetimor po vazhdon dhe po ka intensifikuar punën për shkaqet dhe motivet, ka vrarë me armë gjahu, ka vrarë babain e ish të dashurës së vet, ka plagosur nënën e ish të dashurës dhe në kushtet e kësaj ngjarje ka marrë me vete të dashur në makinë dhe është larguar në drejtim të zonës periferike në dalje të Vidhasit. Menjëherë pas marrjes së njoftimit, grupi hetimor ka organizuar punën në lidhje me lokalizimin dhe organizimin e të gjitha strukturave policore, ato të vendeve fqinj, dhe për shkak të rrezikshmërisë është njoftuar dhe me prezenca e forcave kombëtare RENEA. Falë punës profesionale, profesionalizmit dhe përkushtimit të gjithë drejtorisë vendore, është bërë e mundur nëpërmjet negociatave që të mundet të lirohet e dashur e vet, e cila ndodhet jashtë rrezikut në spitalin e Fierit. Ku është ndaluar? Jemi ende duke negociuar me të gjitha strukturat dhe me gjithë organizimin e shërbimeve, jemi duke negociuar me autorin për t'u dorëzuar. Zot Ahmeti, ndalemi tek vajza. Duke qenë në këto kushte të kësaj ngjarje, nga ana e drejtorisë vendore Fier është vlerësuar maksimalisht në të gjitha strukturat e posaçme për uljen e rrezikshmërisë dhe parandalimin e çdo ngjarje kriminale ndër të tjere. Është duke negociuar ende grupi i drejtorisë vendore dhe i forcave kombëtare RENEA dhe të bëjmë të mundur për të bërë të mundur shmangien e viktimave të tjera në lidhje me këtë ngjarje. Këtë ngjarje është duke negociuar, jemi në kushtet që jemi në largësi, jemi në largësi të autorit për shkak të negociatave dhe distancës së mbajtur në lidhje me perimetrin e sigurisë, për të bërë të mundur që edhe dorëzimin e autorit për të parandaluar, siç e përmenda, dhe pjesën e një ngjarje tjetër. Ende nuk ka një informacion të saktë, pasi grupi në drejtimin e prokurorisë me prokurorin në vendngjarje është duke hetuar dhe duke marrë gjitha shkaqet dhe jemi përpara këtij fakti të kësaj ngjarje. Ende nuk kemi një informacion të saktë në lidhje me, nuk ka qenë me masë sigurie personi, jemi në kushtet e një debati të lindur me familjet e ish të dashurës. Por ato vlen për t'u dokumentuar dhe për të dalë para jush, për të dalë përpara jush, për të dhënë një versionin më të saktë të kësaj ngjarje. Vajza në çfarë momenti është kapur? Familjar të autorit janë përfshirë në negociata që ai të dorëzohet? Nuk ka asnjë negociat të familjarëve të autorit, përveç se forcave të sigurisë kombëtare të RENEA-s dhe grupet të negocimit të drejtorisë vendore Fier. Zoti Ahmeti, a ka bërë rezistencë për të lëshuar vajzën? Jemi në pritje, ka tentuar të gjithë kohën që unë do vras veten, do vras veten, mos mu afroni, do vras veten, por jemi duke negociuar. Për sa kohë grupi hetimor që në marrjen e njoftimit që në orën 6, gjithë drejtoria vendore me gjithë forcat speciale janë në vendngjarje për të bërë të mundur parandalimin e një viktime tjetër apo ngjarje tjetër. Faleminderit. Forcat RENEA dhe ato të policisë kanë rrethuar vendin ku 35 vjeçari mbajti peng për disa orë ish bashkëshorten 24 vjeç, ndërkohë që vijojnë negociatat për dorëzimin e Refit Buzit që vrau ish vjehrrin me armë gjahu.